Çfarë është kjo? Di unë, kalamaj. Burgu ju po ju pret. Hey! Burgu ju po ju pret. Hey! Kur do zhdukeni të gjithë të shpëtoj ky vend. Keni vjedh pa hesap. Hey! Ne fukarej na lat. Hey! 30 vite nuk u ngopët doni t'vidhni prap. Vidh në qeveri e vidh në ministri. Vidhni në bashki e vidh në drejtori. Siguruat brezat, shuat pasuri. Duke vjedh shqiptarët e Shqipëri. Burgu ju po ju pret. Hey! Burgu ju po ju pret. Hey! Kur do zhdukeni të gjithë të shpëtoj ky vend. Keni vjedh pa hesap. Hey! Ne fukarej na lat. Hey! 30 vite nuk u ngopët doni t'vidhni prap. Vidh në qeveri e vidh në ministri. Vidhni në bashki e vidh në drejtori. Siguruat brezat, shuat pasuri. Duke vjedh shqiptarët e Shqipëri. Amo si nuk e. Ore, Pa që ishte për 78 marsin. nuk e di, unë u shkriva tu qesh, prandaj s'u mbylla, po për Po do zotin. të për 78 marsin, ja. Ça ça lidhje kishte? Je i vetmi njeri që qesh me këngë tash, unë se marr vesh. Ç'lidhje kishte do të po në Ore, në datë 7 duke u gdhir teta e kemi shkruar si këngë. Po mirë, ma këngë Prandaj për që festa, këngë jo festive, prap po. vidhnin qeveri, ça ishte vidhnin ministri, ça Ua. ishte? Mirë, se edhe ne Te pe s'kan vjedhur. o. se ministri e arsimit që ka lidhje me mësuesët ne hyjën e vjedhjet hyjnë pa. Oh, mirë ka ai. E pesa bukur e dha. O, zot. Po, edhe Ja, ja, më Edhe ke. mirë shëndetësia çik që Unë, vjedhin. unë, lëre. Okej, faleminderit, faleminderit kushëri. Lup Me të qofshi. Edhe po se mbyllin na ose na turpëllu ato. Jo, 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 sa shikojmë sa reklama dhe e kthehemi prap, nuk e mbyllim. Po. Kështu që ikën Allah, s'na kthejmë.